Rishenjat e horoskopit që nëse bëjmë pjesë e jetës tuaj, nuk do t'i harroni kur. Luani, është e vështirë të harrosh një luan, dhe kjo për shkak të personalitetit intensiv dhe dramatik që ata prirën të kenë në marrëdhënien e tyre. Në fakt që në fillim është shumë e vështirë t'i ignorosh dhe t'i nxjerrësh nga mendja, pasi për shkak të narcizmit të tyre ata gjithmonë do të mendojnë diçka për të qëndruar në mendimet e tua. Guximi, vetbesimi dhe përkushtimi janë elementë që ekzistojnë fort tek një luan dhe bëjnë atë të prunik. Nëse ai përfundon të mos jetë më pranë jush, ju do të shihni dhe dëgjoni për të, edhe nëse përpiqeni ta bllokoni atë nga rrjetet sociale. Gaforia. Gafore do të duan më intensivisht dhe më thellë se shumica sepse janë shenja intensive dhe emocionale. Sigurisht dashuria e tyre mund të manifestohet në mënyra pozitive dhe negative. Nga njëra anë, ndoshta do ta keni të vështirë ta të takoni dikë që ju do kaq shumë sa një gafore. Megjithatë, nga ana tjetër, ndoshta jeni ndjerë në presion dhe posesiv. Gjithashtu, dashuria e fortë e gafore si dhe mënyra e veçantë që shprendje njatë e ti, e bëjnë ato një lidhje të paharrueshme. Ujori. Ujori është shenja që gjithmonë duket se kthehet në momentin që sapo e kemi harruar. Ai ka një pamje origjinale dhe unike të botës dhe zakonisht u bën përshtypje të fortë njerëzve. Nevoja e tij për hapësirë ndonjëherë mund t'i bëjë njerëzit të rrethi të mendojnë më shumë për të, sepse pyesin veten pse ai nuk u afrohet atyre. Megjithatë, një ujor është zakonisht më i prirur të shfaqet në jetën e dikujt për një arsye të rastësishme ose pasi të ndihet rahat dhe i pavarur. Kjo është një taktikë që ai përdor shpesh dhe ai e di kur është koha e duhur.